Vajzë, për ty po flas, që je beqare e pret me gjet atë njerin e duhur si në filma. Po kam me thonë diçka që ndoshta ka me të dhimt. Po dhe nëse rrin 100 vjet tuj prit, nuk ka me ardh ai perfekti që ke kriju në mendjen tane. M'beso, ndale pak synin prej fotove, TikTokut, Instagramit, e të shoqeve që shfaqin burrat si bosa me vetura e me trup sytë kaltër, se unë të betohem, ato gratë që ishin foto përçajnë shtrat. Ato duken të lumtna, por shpirtin e kanë të thamun. Jetojnë një shtëpi të madhe, por nuk kanë pa kurrë ngrohtësi e s'kan me pas. Duken si me pas gjithçka, po janë rrënu nga mrena. Prandaj du me thonë tri gjana si burrë, si vlla, si shok. Merre një burrë thjesht, jo me buzëqeshjen e Instagramit e TikTokut, por me buzëqeshjen që s'rrëzon shpirtin. Jo me dhurata luksi, por me vlerësim të përditshëm. Merre një burrë që të don nanën e babën e ty, se ai që don rrënjët e tua nuk ka me të shkput kurrë shpirtin. Mos e zgjedh makinën, po zemrën, se një zemër e bukur vlen sa krejt koleksionet e rrobave, veturave e bizhuterive që shiten me përralla të rreme. Ndaje menjen, vajzë, mos prit përrallën që s'vjen kurrë, zgjedh realitetin që don sinqerisht.